Java e 4 të kampionateve të moshave ka dhuruar një fitore dhe një humbje për ekipet e Akademiz Vlaznia. Kështu, 19 vjeqarët ku që blu fituan me rezultatin 1-0 në ndeshjën e radhës për kampionat, ato të luetur në fushën e reshit rusin dhe i skuadrës së skënderbeut. Shkodranët e drejtuar nga trejniri i vjore Sin Sinani, arritën të shënoj një gol në fundin e pjesës e parë, me antë Halilit në minutën e 22. Deri në fund, rezultati nuk ndryshoj dhe në këto mënyrë vlasnia u 19, arrin të fitoj një me zero. Pas javës së 4 të kampionatit, 19 vjeqarët ku që blu ka ngrum 9 pik, teksa në rënditje kryeson partizani me 10 pik. Kjo ishte fitorja trejt e vlasnia u 19. Ga në tjetër, vlaznia u 17 ka pësuar një humbje në ndeshjen e radhës në kampionat. 17 vjeqarët ku që blu unë poshtë nga Skanderbeu me rezultati 1-3. Takimi u luajt në rishit rusi dhe duhet thënë se vlasnia u 17 e ersi qakut nuk ka bërndeshin e saj më të mirë dhe në këtë mënyrë, pas dy fitoreve veradhazi, tashmë është e detyruar të pranoj humbje në dytë në kampionat. Skuadra Korçara arriti të shënoj tre gola që në filimin e ndeshjes, të kësa për disa minuta vlaznia u 17 ishte në egzistente në fushën e lojës. Në pjesën e dytë, ekipi Shkodran shton stun me të drejt portës së Skanderbeu dhe si rjedoj vlaznia u 17 shënon me anë të bushatit duke ngushtuar shifrat në një metre ku që blut 17 vjeqar u munduan të shkurtojnë diferencen, së rish deri në fund, por nuk a rritën do të qëlimin e tyre. Në këtë mënyrë, vlasnia u 17 humbet një me dhe pas javës së katër të kampionatit, ka rritur të grumbulloj 6 pikë, teksa në rënditin e kësaj grup moshe kryeson të uta me 10 pikë.